turizmi me inteligjencë artificiale është bërë më i zgjuar apo më i kontrolluar? Edhe kjo është një pyetje që më bën të mendoj, por ajo që më duket më shumë, të kontrolluar jemi të gjithë. më shumë mendoj që peshon tek opsioni që na bën më të zgjuar, domethënë të selektojmë. Okay. Domethënë unë e përmenda pak a shumë që duke pasur parasysh që inteligjenca artificiale ka pjesë të vetes, është një gjuhë algoritmike dhe ka pjesë të vetes disiplinën digjitale, thojza, do thotë që një zgjedhje domethënë po bën zgjedhje të zgjuara. Por sigurisht që edhe të kontrolluar tashmë bota e teknologjisë, gjithë jemi të kontrolluar. Ore, ne flasim tani për këtë temë dhe algoritmet fillojnë shfaqen pa. Shiko, nëse kemi profile në Facebook, në Instagram, në TikTok etj, të unë desha ndaloj pak tek Instagrami. Këto janë databaza, këto janë mega servera global, të cilët kanë të dhënat tona. Po, kështu që do të thotë në një farë mënyrë quhet një kontroll deri diku digital. Por në raportin me prap duhet i kthejmë pikërisht profilit turistik. Instagrami është aplikacioni më i mirë dhe më serioz sot, nga të cilës përdoret po i sjell benefite kompanive të ndryshme, si në shitje paketash, si në promovimin në marketing digital, në raport me të tjera. Është bërë një instrument shumë serioz